Elton Nika, përshëndetje. Ti je në zonën e Llogoras, në Mosgaboj. Po. Si është moti aty, pas ka diell për momentin? Për momentin, fatmirësisht, këtu ka diell, ka pasur pak probleme gjatë paradites për shkak të rreshjeve të shiut edhe mjegullës, po ju problematike për të krijuar shqetësime tek drejtuesit automjeteve, apo edhe tek personat që lëvizin në këtë aks rrugor. Duhet të thënë që për momentin aktualisht situata paraqitet më se normale, është me diell, dhe padyshim ka edhe ka nisur edhe lëvizja në këtë aks drejt zonave të Bregdetit të Jugut, madje më tepër ka pasur goxha lëvizje. Kur të rikthyer te situata në Vlorë, kanë filluar turistët, do të thuash, sepse po kalojmë nga moti tek turistët. Ka lëvizje të shpeshta në Llogora, turistë që shkojnë drejt Dhërmiut, Jalit, Himarës e të gjithë zonës aty. Po. Drejt jugut të vendit, patjetër. Për të rikthyer te situata në Vlorë, mund të themi që ajo vijon të mbetet e njëjtë me atë që kemi raportuar edhe gjatë orëve para të mëngjesit, nuk ka pezullim. Por thjesht kërkohet nga mjetet e vogla lundruese dhe anijet e peshkimit që të kenë kujdes pra të evitojnë daljen jashtë gjirit të Vlorës. Pra, të mos lëvizin me mjetet e tyre lundruese apo me anijet e peshkimit jashtë gjirit të Vlorës, ndërsa brenda gjirit të Vlorës mund të lëvizet normalisht pavarësisht se ka pak më të keq se mund të themi kështu apo det me dall, por jo në një situatë problematike sa mund të çojë edhe pezullimin e lundrimit qoftë edhe për mjetet e vogla lundruese ashtu edhe për anijet e peshkimit. Ajo që mund të them lidhet me faktin që sot nuk ka patur traget që ka udhëtuar në drejtim të Italisë apo dhe anasjelljes nga Italia në drejtim të Vlorës, por vetë fakti se mërkura sipas itinerarit që ato kanë dhe që paraqesin dhe kapitenin e portit Vlorës të paktën përpara sezonit turistik, e mërkura është pushim, pra nuk ka lundrim të tragjeteve, çka ka evituar që edhe këto të fundit, nëse do të kishin problematik për të lëvizur në drejtim të Italisë apo edhe anasjelljes, të paraqitin probleme për shkak të detit me dallg.